Pas disa diskutimeve në mënyrë virtuale, të hënën do të takohen edhe fizikisht. Përfaqësues nga Asociacioni Komunave të Kosovës bashkë me Kryeministrin Abdullah Hoti e disa ministra do të flasin për fillimin e procesit mosimor si dhe në tërsi për situatën epidemiologjike në vend. Gjithashtu do të diskutohet edhe sa i përket kritereve dhe formulës së shpërndarjes së 10 milion eurove në për komunat e Republikës Kosovës si përkraje në luftë ndaj parandalimit për hapjes COVID-19. Ibrahimi tha se AKK ka arritur marrëveshje me Ministrinë e Financave që buxhetin të cilin komunat e shpenzojnë për luftimin e pandemisë COVID-19 t'ju kthehen. Komunave i është lejuar të shpenzojnë mjete financiare për anti-COVID dhe gjitha ato mjetet gjitha ato faktura në atë kuptimin ti adresojnë në këtë nënkot dhe pas taj nivellit qëndror të bëj reimbursimin. Ga Asociacioni Komunave thanë që presin që pas këti takimi me Kryeministrin Hoti do të lirohen disa masa anti-Covid.